Na dolën jashtë pritshmërive, u tha se nuk do qëndrojnë bashkë, ja çfarë bëjnë hapin e radhës Thidi dhe Romeo. Ndërkaq lajme të verës vjenë rreth Ilnisës dhe Meritonit, por edhe një Talatifit që është në një lidhje me ish-banorin e Big Brother VIP. Lajmi i parë vjen rreth shiftit Romeo Hedi dhe romancës së tyre të filluar në Big Brother VIP. Gjatë të qëndrimit të tyre u përfol se romanca e tyre nuk duhet i besohi, pasi shifti po e bën vetëm për lojë. E me gjitha të shifti çdo ditë më shumë po i hedh poshtë këto akuza. Romeo dhe Hedi pas pushimeve në Spanjë së bashku duhet se kanë udhëtuar edhe drejt Milanës pashtu së bashku. Teksa mësohet se është prezentuar dhe kanë kaluar ditët me familjarët e Hedit për t'u njohur më shumë, teksa çdo gjë është bërë më zyrtare. Dyshja mësohet se do kalojnë disa javë në Itali, aty ku dhe Hedi është rritur. E një lajm tjetër vjen edhe rreth ish-banorës e Big Brother VIP, Nita Latifi, që kalon të kuptohet se është në një romans, duke publikuar edhe një video teksa shihet e shtrirë me partnerin e saj, ku shfaq krahët e tij muskulos si për ish-banores. E duket si i dashuri edhe nga komentet. Sipas rrjetit po mendohet se djali është ish-banori Big Brother VIP 2 Shpat Kërleshi, i cili era mjaft në sy sezonin e kaluar për shkak të fizikut. Por kujtojmë se edhe në atë Big Brother, Nita dhe Shpati thanë se nisën një njohje, por nuk ishte funksionuar dhe ngeli në miqësi. Teksa pas daljes, Nita publikoi këngën Dy Gota, ku pjesë e videoklipit ishte pikërisht Shpat Kërleshi, dhe tashmë duket sikur dyshja edhe janë lidhur. E lajmi fundit vjen për çiftin Ilnisa Meriton, romancat të cilëve gjithashtu nisin në Big Brother VIP, teksa kanë qenë tepër të komentuar edhe pas daljes. Sidomos Ilnisa, që është tepër aktive në rrjetet sociale, shpeshherë është parë të ndajë foto nga përditshmëria e tyre, teksa shfaqen të lumtur. Po ashtu pas ditën e sotme, Ilnisa ka ndarë në llogarinë personale të Instagramit një postim teksa ndodhe të anë shtetit me partnerin Meritonin, dhe në një fotografi tepër të bukur ka shfaqur dy gota verë ku bën gëzuar me njëri tjetrin. Love you shkruan përmbi fotos ish-banorja, teksa dyshja duket se janë të lumtur në krahët e njëri tjetrit.